Pyetja e radhës ka të bëjë me lutjen. Thot, selam aleikum, a kemi sevap kur lutemi për dikë dhe a pranohen lutjet kur lutemi për ta? Po ashtu, kur unë i them dikujt lutu për mua, a pranohet prej tyre ajo lutje dhe a më sjell dobi mua? Selam aleikum. Pyetja ka dy pyetje në realitet. Pyetja pra e parë është se a lejohet që unë të bëj të ti kërkoj. Po, a kam shpërblim nëse lutem për dikë? A un kam shpërblim nëse bëj dua për një person të tretë, pa diskutim që ke shpërblim dhe ke shpërblim të madh, pasi profeti sallallahu alajhi wasallam e ka përmendur në disa hadithe, ku kuptimi i përgjithshëm i këtyre haditheve është që ai person i cili bën dua për vllahën e tij, Allahu i madhëruar dërgon një ëngjull, pra një ëngjull i cili thot amin dhe ty Allahu të pranoft dhe të dhënë të njëjtën gjë që po bën dua. Pra, në këtë rast i bën dua për vllahën tat, për një njerëz që e do dhe Allahu i madhëruar dërgon ëngjullin që ëngjulli të bëj dua për ty për të njëjtën gjë. Dhe tregohet në një histori se një prej të parëve i cili quhet Safuan ka shkuar tek Ebu Derdaja, një prej shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe kur ka shkuar atje nuk e ka gjetë në shtëpi, por se ka gjetë bashortën e tij, e cila i ka thënë a do të shkosh në haxh këtë vit? I ka thënë po, do të shkoj në haxh. I ka thënë atëherë mos na harron, ne bë dua për hajër për ne. Pra lutu për ne, sepse kam dëgjuar profetin sallallahu alajhi wasallam i cili thotë duaja e vllajt për vllahën e tij nuk refuzohet. Kur themi duaja e vllajt, pra këtu është duaja për çdo njeri, qoftë femër apo qoftë mashkull, nuk refuzohet dhe Allahu i madhëruar bën një ëngjull i cili të bëj dua për të. Dhe kjo gjithashtu tregon atë unitetin që duhet kenë muslimanët me njëri tjetrin, ku ata bëjnë dua për hallet e njëri tjetrit, për problemet e njëri tjetrit, dhe ky është ai uniteti, ai vëllazërimi i cili duhet të ekzistojë, sepse dhe vet Islami është bashkim, unitet midis njerëzimit, midis besimtarve, që shka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në një fjalë të tij, se shembulli i besimtarve është si ai muri ku ndërtohet tull mbi tull. Pra i fort, dhe kur ka unitet, kur ka bashkim, atëherë dhe shoqëria do të jetë e fortë, do të jetë e shëndosh. Kurse për sa i përket pikës tjetër, se a lejohet që unë t'i them një personi bëj lutje për mua, pra për sa i përket pyetjes, a lejohet që unë një personi t'i them bëj dua për mua, lejohet, dhe kjo ka ardhur në disa hadithe, prej këtyre, pra prej transmetimit nga profeti sallallahu alajhi wasallam. Profeti sallallahu alajhi wasallam u ka thënë sahabeve dhe pikërisht Umerit radhiyallahu anhu se është një person i cili e ka emrin Aws. Uwais, i cili e ka emrin Uwais. Dhe nëse e takoni atë, kërkoni prej tij që ai të kërkojë falje tek Allahu për ju. Dhe Umeri radhiyallahu anhu ka kërkuar për këtë person çdo haxh interesoi, a është filani, a ka ardhur në haxh, derisa një vit e takoi atë dhe kërkoj prej ati që të kërkon të falje të kallahu për Umeri radiallahu anhu, edhe pse Umeri pra ishte njëri me pozitët lartë, ishte nga shokët më të nderuar të profetit sallallahu alajhi wasallam pas Ebu Bekrit, por se me gjitha të, a i kërkoj prej ti që të bënte lutje, dhe gjithashtu në hadithin që përmonda më lartë, ku grua Ebu Derdas radiallahu anha, kërkoj nga ky person që të bënte dua, të bënte lutje për të. Dhe ka dhe argumentet tjera të cilat e vërtetojnë këtë pikë, por se është e rëndësishme që njeriu në ratë të partë të vërë rëndësi që a i të bëj dua vetë, sepse sa e di halin ti, nuk ta di halin unë, sepse ti e ndjen më tepër dhe duaja kur bëhet me gjithë zëmër, është më afër dhe ka më shanse që ajo të pranohet, sa kur bëhet nga njeri që nuk e ndjen halin që ke ti. Gjithashtu duhet me pas kujdes që mos të bëhet kjo një tradit, dzo njëri që takon bë dua për mua, bë dua për mua, bë dua për mua, pasi kjo gjë bëhet me ata persona që mendohet që mund të jenë njerëz të dashur tek Allahu, mund të jenë njerëz që janë të devotshëm dhe këta duaja e këtyre ka shanse më tepër që të pranohet. Ama një njeri që nuk është në rregull nga ana fetare, i cili bën gjunahe, ky ka nevojë për njëri që të bëj dua për të dhe ju ai të bëj dua për të tjerët. Pra, shkurtimisht themi që ka sevap që të bësh dua për vllahën tat dhe lejohet që ti të kërkosh prej dikujt që ai të bëj dua për ty. Po, hoqë të ndalem këtu tek një detaj tjetër. Çfarë është pesha e udhtarit i cili bën dua?
Personi I cili është në udhëtim, që shka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, ati nuk I refuzohet duaja, lutja që bën. Për këtë arsye, njeriu kur është në udhëtim, të përpiqet që të bëjë lutje sa më tepër për veten e vet, për shoqërinë e vet, për të afërmit e vet, sepse kjo ka një shans më tepër që duaja e tij, ti përmendet që shka në shumë hadithe ku tregojnë për vlerën e udhëtarit, pasi udhëtari kur udhëton është në vetmi dhe ka e ndjen që ka nevoj më tepër për Allahun nga që është vetëm, është largë qoqërisë, largë njëzve të njëtë, dhe ka nevoj më tepër për Allahun. Ne në gjithë moment kemi nevoj për Allahun në madhuruar, por se njeri ju e ndjen më tepër kur është në halë, kur është në vështirësi, kur është në udhëtim sepse është I vetëmuar, dhe kjo është një shkak, ashtu që është duaja e prindërve, e arsytim apo rastet që I ka përmend profeti alayhiselam, ku njeri ju ka më tepër shanse që lutja e tij të pranohet nga Allahu I Madhëruar. Po.